Efekti I barnave me rimbursim në disa raste nuk është ai I duhuri dhe I pritshmi. Pensionistët në Shkodër shprehen skeptik për cilësinë e barnave të rimbursueshme dhe numrin e madh të shumë ilaçeve që nuk hyjnë në listën e përfitimit. Argumentet që japin të mësuarit janë mosmarrja këtyre ilaçeve për shkak se nuk I gjejnë më në farmacitë dhe pagesa për blerjen e medikamenteve që shkon më shumë se pensioni I tyre. Të rimbursueshme ka ilaçe. Por ka edhe ilaçe që detyrimisht me e ribursu për arsye se një pjesë e mirë e pensionisteve janë me tarna shumë minimale. Prandaj nuk jemi në gjendje ne që ti përballojmë jetës për me marrë ilaçet me atë çmim që janë. Prandaj duhet me ribursu. Shteti duhet me shku me kontrollu edhe në farmaci, ke shumë farmacie që ndryshojnë çmimin. Një gabim I madh për shtetin, I cili nuk shikon nivelin e jetesës që ka ky popull edhe me këta pensionet vogla, të cilat nuk kanë rritje të dushme që mi përbalu asaj reform të cilin e bën shteti. Të rrisin ma për para I fija ato pensione që ti përbalojnë ato që kërkën, ato kërkesa që gjitho shteti. Ashtë e pa përbalushme, ashtë diskutuat, unë një tesh sa shkova atje. Unë jam I detyruar për me I marë, sepse kërë I vedin, dhe më honë, u rimbursunin, së rimbursunin, unë do t'i marë. Paken me shmimin që I ka marrë dhe e së të shi, do t'i marrë se I marrë për esafin tem, I marrë për shnedin tem. Qytetarët ankohen edhe për cilësinë e dobët të barnave me rimbursim që ofrojnë falas nga shteti, janë disa kategori që përfitojnë nga barnet e rimbursueshme. Sipas vendimit të qeverisë, barnet e listës së rimbursuar janë falas për fëmijët nga 0 deri në 12 muajsh, rimbursim 80 deri në 100% marrin dhe invalidët dhe pensionistët, që janë edhe dy kategori të cilat përfitojnë më shumë nga ky vendim. Përfitojnë barna falas edhe të verbrit dhe jetimët. Të gjithë barnat janë falas për veteranët me sëmundje kronike dhe invalidët e luftës.